Në një ambient ku muzika e lartë dhe ritmi i shpejtë krijojnë iluzionin e çlirimit, kufijtë personalë shpesh testohen. Kërcimi, si gjuhë trupore, mund të jetë gëzim, lojë, flirt i shëndetshëm, por vetëm nëse respekton një parim themelor, pëlqimin e qartë. Episodi i raportuar ku Eliona ndërhyn me forcë për të larguar duart dhe largohet nga vendi ku po kërcente është momenti kur trupi flet më fort se fjalët. Është një ndalo i padiskutueshëm, i shprehur jo me retorikë, por me veprim. Kjo ese nuk synon të riprodhojë detaje që cenojnë dinjitetin. Ajo synon të kuptojë çfarë ndodh kur kufiri kalohet, si lexohet reagimi i menjëhershëm i një individi dhe çfarë përgjegjësish lindin për grupin, produksionin dhe publikun. Pëlqimi nuk është supozim. Pëlqimi nuk është hamendje, nuk është ndoshta, nuk është heshtje. Ai është i qartë, i vazhdueshëm dhe i revokueshëm. Në çastin kur Eliona largon duart dhe ikën, pëlqimi revokohet pa ekuivok, nëse ka qenë ndonjëherë i pranishëm. Ky veprim e mbyll çdo debat. Nuk kërkon shpjegim shtesë. Nuk kërkon arsyetim. Trupi ka folur. Në këtë kuptim, reagimi i saj është model i shëndetshëm i vetëmbrojtjes. Ai tregon se autonomia nuk negociohet dhe se kufijtë nuk janë temë diskutimi pas faktit. Psikologjia e reagimit të menjëhershëm. Nga këndvështrimi psikologjik, reagimi i shpejtë është shpesh refleks mbrojtës. Ai vjen para fjalëve, para kalkulimeve sociale. Në një ambient të ekspozuar si reality show, ky refleks ka kosto emocionale, frikë nga gjykimi, nga keqinterpretimi, nga polarizimi i grupit. Megjithatë, Eliona zgjedh sigurinë personale mbi komoditetin social. Kjo zgjedhje ka peshë. Largimi nga hapësira e kërcimit është gjithashtu mesazh për ambientin, kjo situatë nuk është e pranueshme. Është një vijë e tërhequr publikisht dhe vijat publike kërkojnë reagim publik. Etika e respektit, ku mbaron loja. Reality shows shpesh e relativizojnë kufirin mes lojës dhe jetës reale. Por etika nuk relativizohet. Trupi i tjetrit nuk është pjesë e lojës. Çdo afrim i paqartë duhet të ndalet në shenjën e parë të refuzimit. Çdo përpjekje për ta justifikuar situatën, si keqkuptim, shaka, atmosferë, e zhvendos përgjegjësinë nga veprimi te viktima. Kjo zhvendosje është e padrejtë dhe e rrezikshme. Etika kërkon një standard të thjeshtë, kur dikush thotë jo me fjalë ose me trup, përgjigjja është ndalimi i menjëhershëm. Dinamika e grupit, dëshmitar apo mbrojtës? Asnjë situatë nuk ndodh në vakum. Reagimi i grupit, qoftë me ndërhyrje, qoftë me heshtje, formëson kulturën e shtëpisë. Dëshmitarët kanë rol kyç, të normalizojnë kufijtë ose t'i lëkundin ata. Një fjalë e thënë në kohë, një ndërhyrje e matur, një gjest mbështetës për personin që u largua, këto janë veprime që e mbyllin situatën dhe e mbrojnë komunitetin. Heshtja, përkundrazi, e zgjat paqartësinë dhe i lë hapësirë relativizimit. Dhe relativizimi është terreni ku shkeljet përsëriten. Përgjegjësia e produksionit, standarde, jo improvizim. Në momente të tilla, përgjegjësia. Në realitetet televizive, kufijtë personalë janë prova më e vështirë. Jo sepse nuk njihen, por sepse shpesh sfidohen nga kamera, audienca dhe dinamika e pushtetit. Episodi i raportuar ku Limi shfaq sjellje fizike të paqarta ndaj Benitës dhe shoqëron veprimin me deklarata zotëruese hap një debat thelbësor, kur afrimi pushon së qeni flirt dhe shndërrohet në presion? Kjo ese nuk ka për qëllim të riprodhojë fjalë apo detaje që cenojnë dinjitetin e askujt. Ajo synon të analizojë mekanizmin përmes të cilit një situatë e tillë bëhet e mundshme dhe pasojat që prodhon për individët, për grupin dhe për besimin e publikut. Pëlqimi si kusht i panegociueshëm. Çdo ndërveprim fizik apo verbal me nënkuptime intime ka një kusht të vetëm për të qenë i pranueshëm, pëlqimin e qartë, të vazhdueshëm dhe të respektuar. Pëlqimi nuk supozohet, nuk lexohet nga heshtja dhe nuk imponohet nga vetëbesimi. Kur njëra palë shpreh dëshirë apo synim personal në mënyrë zotëruese, sidomos në një ambient të mbyllur, ajo krijon asimetrinë e pushtetit, tjetri ndjehet i vëzhguar, i shtyrë, i detyruar të reagojë. Në këtë kontekst, problemi nuk është dëshira, problemi është forma. Dëshira bëhet presion kur shoqërohet me deklarata që nënkuptojnë pashmangshmëri, pronësi ose minimizim të autonomisë së tjetrit. Aty, loja ndalet dhe nis çështja e kufijve. Psikologjia e presionit të butë. Presioni nuk vjen gjithmonë me zë të lartë. Shpesh ai është i butë, një fjali e hedhur si shaka, një gjest i paqartë, një insistim i përsëritur. Këto elemente, të marra veçmas, mund të duken të padëmshme. Së bashku, ato krijojnë klimë pasigurie. Personi i përfshirë përballet me dilemë, të reagojë dhe të rrezikojë etiketimin si i tepruar, apo të heshtë dhe të mbajë peshën emocionale. Në një shtëpi ku kamerat janë gjithmonë të ndezura, kjo dilemë shumëfishohet. Çdo reagim interpretohet. Çdo heshtje keqkuptohet. Kjo është arsyeja pse standardet duhet të jenë të qarta dhe të mbrojtura nga formati, jo të lëna në dorë të improvizimit. Etika e gjuhës zotëruese. Deklaratat që e paraqesin tjetrin si objektiv apo synim nuk janë thjesht fjalë. Ato janë korniza që e reduktojnë personin në rol. Në një lojë ku identiteti tashmë është i ekspozuar, reduktimi është formë e dhunës simbolike. Ai i heq individit kompleksitetin dhe e vendos në një narrativë që nuk e ka zgjedhur. Etikisht, kjo është e papranueshme. Jo sepse reality show duhet të jetë steril, por sepse dinjiteti është vijë e kuqe. Flirti i shëndetshëm respekton refuzimin, presioni e injoron atë. Dhe aty ku refuzimi injorohet, kemi problem serioz. Pasojat emocionale dhe dinamika e grupit. Pas situatave të tilla, pasojat nuk janë gjithmonë të dukshme. Ato shfaqen në tërheqje, heshtje, lot, apo kërkim mbështetjeje. Grupi reagon, herë duke mbrojtur, herë duke relativizuar. Kjo ndarje është tregues i kulturës së shtëpisë. Kur mbështetja fiton, kultura përmirësohet. Kur relativizimi dominon, kufijtë lëkunden. Këtu roli i dëshmitarëve është vendimtar. Të thua. Kur loja ndalet dhe njeriu del në pah. Në çdo reality show ka momente tensioni, zëra të ngritur, debate që shpërthejnë e shuhen. Por ka edhe momente kur loja ndalet. Jo sepse produksioni e ndalon, por sepse njerëzillëku e kërkon. Episodi i raportuar ku Klodi shfaqet i lënduar, duke vendosur akull në kokë, ndërsa banorët i afrohen një e nga një, i rrinë pranë dhe e mbrojnë, është pikërisht një nga ato çaste kur Big Brother Kosova pushon së qeni spektakël dhe kthehet në provë morale. Akulli mbi kokë është gjest i thjeshtë, pothuajse banal. Por në atë kontekst, ai bëhet simbol. Simbol i dhimbjes që kërkon lehtësim, i tensionit që duhet ftohur, i një trupi që ka kaluar një kufi dhe kërkon mbrojtje. Është një imazh që flet më shumë se çdo debat, një njeri i ulur, i heshtur, dhe rreth tij të tjerë që, për një moment, harrojnë lojën. Solidariteti si reagim instinktiv. Ajo që bie më shumë në sy nuk është vetëm gjendja e Klodit, por reagimi i banorëve. Në një shtëpi ku deri dje kishte përplasje, dyshime, akuza dhe aleanca të brishta, ndodh diçka e rrallë, bashkim i heshtur. Nuk ka brohoritje, nuk ka strategji. Ka afrim, fjalë të buta, prani fizike. Ky solidaritet nuk është i planifikuar. Ai është instinktiv. Është reagimi njerëzor ndaj perceptimit të rrezikut. Banorët krijojnë një rreth mbrojtës, jo për të fituar pikë, por për të vendosur kufi, deri këtu po, më tej jo. Dhe ky rreth është mesazh i fortë për publikun, edhe në një lojë ku gjithçka duket e lejuar, dhuna nuk është normale. Psikologjia e pas incidentit. Nga këndvështrimi psikologjik, momentet pas një përplasjeje të tillë janë kritike. Trupi mund të ketë dhimbje, por tronditja emocionale është ajo që lë gjurmë më të thella. Vendosja e akullit është kujdes për trupin, prania e të tjerëve është kujdes për mendjen. Këtu, Klodi nuk është më lojtar, strateg, apo kundërshtar. Ai është individ i cenueshëm. Dhe kur banorët i afrohen, ata i njohin këtë cenueshmëri. Ata i japin atë që çdo njeri kërkon pas një tronditjeje, siguri. Mesazhi është i qartë, je i mbrojtur këtu. Në psikologjinë sociale, kjo quhet validim emocional, pranimi i përjetimit të tjetrit pa e minimizuar. Nuk ka nevojë për prova në atë moment, ka nevojë për empati. Dhe empatia është mjet shërues. Etika e kufijve të pakalueshëm. Edhe si pretendim, një episod i tillë e vendos formatin përballë një parimi të panegociueshëm, dhuna fizike është vijë e kuqe. Big Brother mund të tolerojë konflikt verbal, strategji të ashpra, por nuk mund të normalizojë cenimin fizik. Nëse loja lejon që ky kufi të turbullohet, ajo humbet legjitimitetin e saj si eksperiment social. Këtu lind përgjegjësia etike e të gjithëve, banorëve, produksionit, publikut. Banorët duke reaguar dhe mbrojtur, produksioni duke ndërhyrë, sqaruar dhe vendosur standarde, publiku duke mos kërkuar spektakël me çdo kusht. Sepse spektakli që ushqehet me dhimbje reale nuk është më argëtim, është shfrytëzim. Roli i dëshmitarëve, heshtja apo ndërhyrja. Një aspekt thelbësor i. Ngjarja e rëndë që tronditi shtëpinë e Big Brother Kosova vazhdon të ketë jehonë të fortë jo vetëm brenda mureve të shtëpisë, por edhe jashtë saj, në opinionin publik dhe tek familjarët e përfshirë drejtpërdrejt. Pas incidentit ku Limi goditi Klodin me grushte, reagimet nuk kanë munguar, por më të fortat dhe më të drejtpërdrejtat kanë ardhur nga familjarët e Klodit, të cilët kanë dalë hapur duke kërkuar largimin e menjëhershëm të Limit nga Big Brother. Sipas tyre, ajo që ndodhi nuk është më pjesë e një loje, as e një debati televiziv apo e një konflikti verbal të zakonshëm. Ata e konsiderojnë aktin e Limit si një dhunë të pastër fizike, të papranueshme dhe të pajustifikueshme në çdo rrethanë, aq më tepër në një format televiziv që ndiqet nga mijëra shikues, përfshirë të rinj dhe fëmijë. Familjarët shprehen se pamjet e transmetuara janë tronditëse dhe se askush nuk ka të drejtë të ushtrojë dhunë ndaj një tjetri, pavarësisht provokimeve apo tensioneve të krijuara në lojë. Në reagimet e tyre, ata theksojnë se Klodi ka hyrë në Big Brother me qëllimin për të garuar ndershëm, për të shprehur mendimet e tij dhe për të qenë pjesë e një eksperience sociale, jo për t'u bërë viktimë e goditjeve fizike. Ata shprehin shqetësim të madh për gjendjen emocionale dhe psikologjike të tij, duke theksuar se një situatë e tillë lë pasoja të rënda, sidomos kur ndodh përpara kamerave dhe nën presionin e vazhdueshëm të izolimit. Familjarët e Klodit i janë drejtuar drejtpërdrejt produksionit të Big Brother Kosova, duke kërkuar që rasti të trajtohet me seriozitet maksimal. Sipas tyre, largimi i Limit nga loja nuk është një hakmarrje, por një masë e domosdoshme për të ruajtur rregullat, sigurinë e banorëve dhe besueshmërinë e formatit. Ata theksojnë se tolerimi i dhunës krijon një precedent të rrezikshëm dhe dërgon një mesazh të gabuar në shoqëri. Ngjarja ka ndezur edhe një debat të gjerë publik. Në rrjetet sociale, shumë shikues janë rreshtuar në krah të familjarëve të Klodit, duke kërkuar masa të menjëhershme dhe duke e quajtur incidentin një shkelje të rëndë të rregullave të lojës. Komente të shumta theksojnë se Big Brother mund të tolerojë debate, strategji dhe përplasje verbale, por jo dhunë fizike. Për ta, kufiri është kaluar dhe nuk ka më vend për diskutim. Nga ana tjetër, ka edhe zëra që përpiqen ta analizojnë situatën në një këndvështrim më të gjerë, duke përmendur presionin psikologjik, izolimin dhe provokimet e vazhdueshme brenda shtëpisë. Megjithatë, edhe këta zëra pranojnë se, pavarësisht çdo rrethane, goditja me grusht nuk justifikohet dhe se përgjegjësia personale duhet të mbetet mbi gjithçka. Familjarët e Klodit shprehen se nuk janë të interesuar për dramë apo përfitim mediatik, por për drejtësi dhe siguri. Ata theksojnë se reagimi i tyre vjen nga dhimbja dhe shqetësimi për një njeri të afërt, që po përballet me një situatë të vështirë dhe të padrejtë. Sipas tyre, Klodi nuk duhet të ndihet i pasigurt brenda një formati që supozohet të jetë i kontrolluar.